Jemi rikthyer së bashku në këtë pjesë të dytë të emisionit ku do të mirëpresim një personazh shumë spontan mbi të gjitha, që edhe në format të tjera arriti të marrë vëmendjen e të gjithë publikut thjesht duke u përmendur apo duke u bazuar në faktin se si të her pas here në një spektakël të madh televiziv ishin nga ai. Ne do të flasim sot për lartësinë, për profesionin e ti, dhe do ta mirëpresim me një herë në studio, piloti i zemrës vjen tani, Arber Gjaja. Arber, ku je? Mirë se vjen. Faleminderit që të kemi këtu. Faleminderit. A të thrasin shpesh, piloti i zemrës? Po, tani po. Tani po. Shtu ka nisur, ë? Shtu nisi. Okej. A ulemi më njëherë në këndin tonë bisedës edhe tregojmë shumë më tepër rreth profesionit tënd, por mbi të gjitha edhe për atë fazën që patë aq shumë vëmendje, edhe le të themi që shumë njerëz kishin kuriozitetin edhe donin të njihen më tepër me profilin tënd. Por le ta nisim kështu, nga fillimi paksa nga puna edhe nga gjithë angazhimit profesional. Thon drejtën gjatë kohës që bëja fluturimet mbi Big Brother, përdorja edhe mask vetëm për mos të bërë, e kupton, edhe njerëzit mos më shifnin, po ajo i intrigoi më shumë banorët për të ngërkuar dhe të njihnin personalisht. Pikrisht për faktin që nuk të shikonin dot. Nuk të shikonin dot, unë sado ulja, ato nuk e shikonin dot kush ishte, edhe prandaj edhe ndodhi ajo që më ftuan aty brenda. Okej, okay. Dhe erdi kështu, ne kemi vendosur sot strishan e kësaj pjesë të emisionit Arber Gjaja në qiell dhe në tokë. Si nisi kjo dëshirë kaq e madhe për të bërë pikrisht të profesionit dhe për të punuar në ajër, le ta themi kështu? Në fillim, e kam thënë dhe herë tjera, që në fillim nisi si thjesht një pasion për ta bërë një fundjavë, po e pash që ishte sport shumë i vështirë për të bërë një herë në javë, nuk është se mund të luash kalçedo dhe do të kesh edhe sigurinë që të kesh për jetën dhënë në ajër, sepse nuk çdo gabim është fatal. Edhe në fillim e nisa si pasion, pastaj duke e parë, duke e njohur më shumë si sport, vendosa ta bëja si profesion. Ti leja të gjithë gjërat e mia që kisha në jetë, ti leja punën, domethënë ti leja anësh dhe të filloja të merja profesionisht me këtë sport. Me këtë sport. A ke patur kundërshtime për shembull nga njerëzit e tu mbase jo, disa që të stepnin? Jo, kundërshtime jo, po shpesh herë shokët e mi kur më takojnë, edhe ato që kam vite, sepse unë vi nga bota e futbollit, nuk është se jam rastësisht te ky sport. Unë në një kohë tjetër kam qenë futbollist, edhe lash sportin e futbollit, pastaj u mora me parashutën. Edhe më shpesh shokët e mi më thonë që ore do vdesësh me parashutë, ne çdo aty lart. Edhe po, ku ta kemi shkruajtur është kjo punë? Nuk është. A jemi më të sigurt në ajër se sa në tokë realisht? Me të drejtën. Ju thoni shumë shpesh që më besim kemi edhe më të qetë jemi kur jemi lart se sa. Me të drejtën Ana, sa herë që fluturoj dhe shkëputem nga toka, jam shumë më i qetë nga ana mendore të parën se në Shqipëri për shembull nga që jemi shumë vend i vogël dhe na rrethojnë shumë problematika nga më të ndryshmet. Edhe sa herë që zbres në tokë fillojnë njerëzit jo po ky halli, edhe sikur mos kesh halle ditë, thjesht do të ingranoj në hallet e tyre dhe bësh, kurse kur jam në qiell jam akoma më i qetë, shijoj pamjen, Shqipëria shumë e bukur, sidomos ta shohësh nga lart, është një vend fantastik. Mrekullia vërtet. Përveç faktit që ta duhet të bësh këtë punë edhe për shkak të angazhimeve, edhe gjithçka e tjetër me njerëz, me të tjerë që kërkojnë të shohin diçka ndryshe dhe të kenë një përvojë ndryshe të bukur, ti personalisht a gjen shumë shpesh kohë për ta bërë këtë vetëm për kënaqësinë tënde dhe për të shkëputur le të themi nga këto sikletet edhe kjo energjia që kemi ndonjëherë? Me thënë drejtën, gjatë verës jam shumë i angazhuar me fluturimet sepse jam pozicionuar në zonën e Qerretit që ofroj edhe fluturime dyshe për gjithë turistët e zonës, domethënë nga Golemi e deri në Qerret. Gjithë restorët që janë aty, unë i ofroj fluturime dyshe për turistët që vinë edhe shqiptarë dhe tuaj, kurse për të fluturuar vetëm shumë është pjesa dimrit. Do të thonë këtë kohë jemi i çik më lirë edhe mund të dalim edhe për çefin tonë. Për shkak të kushteve klimatike mos bëhet më vështirë, është më rrezikshme apo jo? Zgjidhet dita e duhur për një fluturim. Gjithmonë tani falë edhe teknologjisë, përdorim aplikacionet që shohim kohën, kur është e mirë dhe kur është e keqe dhe kjo na e bën më të. Ka patur ndonjë episod të vështirë, Arber, që nuk e heq dot nga memoria mbase nga fillesat kur nuk ishte shumë profesionist ose po episodi jo nuk ka të bëjë me profesionist,
Kjo, atëherë kur ndihesh më i sigurt, atëherë mund ta pësosh. Si që na ndodhë në çdo gjë në jetë në pak, da edhe në makinë themi këta, atëherë kur jemi më sigurt, atëherë duket se ndodhë. Një rast që ngellet për duve quara, ishte kur i bëra, jo më parë, pse 2 muaj, i bëra një nga fansat, i bëra një fluturim, një fluturim këshu për Borën dhe Donaldin, që ja kishin bërë fansat, si për Top Channelit. Edhe aty ndjeva veten se ishte koha shumë e rrezikshme, ishte pak herë më e fortë se ç'duhet. Fansat që më thonin gjatë gjithë kohës, jo, po ato janë aty, duhet ta bëjmë. Edhe ishte një fluturim shumë i vështirë, por nuk ndeta shumë në ajër për arsye sigurie dhe ishte e pamundur. Po ja dola. Ja dola. U realizua dëshira e fansave? E fansave se çifti e pa? Çifti e pa. Fatmirësisht. Ti je mirë. Lavdi Zotit u realizuan të të gjitha, si erdhi ftesa për të patur një surprizë që riktheu vëmendjen tek ti edhe më shumë akoma. Kënga pastaj edhe të gjitha se ato sekuencat me aktoren me Monika Lubojën kanë qenë shumë të mëdhaja, edhe të gjithë kishim kuriozitetin për ta njohur më tepër këtë pilotin që ditë pas dite shihej mbi. Unë faktikisht Big Brother në fillimet e Big Brother nuk është se e shifja shumë, nuk kisha edhe kohë ta shifja. Edhe duke bërë fluturimet që më merrnin njerëzit për fansat, për njerëzit e preferuar që ishin brenda shtëpisë Big Brotherit. Edhe një ditë më merr telefon një gazetare e Topit dhe thotë: "Arbi, thotë, lutem, a mund të vish të pim një kafe se Eduardi të kërkon që të vish të pim një kafe me Eduardin." Po i thashun, sa të mbaroj fluturim, se mbaja fluturimet shumë afër Top Channel kur ikja sipër shtëpisë. Edhe ikja aty, takoj Edin, thotë, si kalove, mirë, thashun, tha, dëgjoj, tha, na je bo personaj, duhet me të futë mrena në shtëpi, thashun, futë mrena në shtëpi, jo, me thashun, jo, nuk doja, absolutisht. Jo, nuk doja, faktikisht nuk doja, se kisha qef me u bërë publik, me thënë drejtën. Jo se kam problem, po nuk i kisha shumë e qef. Edhe, thotë, do të futë si mbrënda, i thashun, si mbrënda, si banor, jo si banor. Jo si banor, tha, po t'i bërsh si surprizë Monika, se këshu, unë nuk e ndisha faktikisht Big Brother-in, edhe Monika gjatë gjithë kohës kërkohet pilotin, pasaj më vonë e mora vesh. Edhe i thash, do konsultohem me nusën, më tha, a je beqar? I thash, me thonë drejtë, unë jam i martu me 2 kalamaj. A je konfliktuar me nusën do njëherë, për shkak të atyre batutave dhe atyre fjalëve, sinqerisht? Jo, Aida e ka marrë me shumë sportivitet këtë pjesë, përveç se ishte edhe Monika, që gjyjo nuk ishte Beatrixi. Se ati të ndërlikoj pak të situata. Nuk të shifë dhe pilot zemrë. A të tretë nusë janë dhe njerë pilot i zemrë. Se asa i takon të të thërrasi, në fakt, të themi të drejten. Edhe këshu shkoj pas taj takova Eduardin, këshu tha Eduardi, i thash do të këthej për i gjyqin, i thash, pasi të konsultohem me shtëpisë, se tani medalja ty varet si do merrte, në shumë njerëz, emision shumë i shikuar. Edhe shkoj, konsultohem, flasë me Aidën, edhe thotë Aida, po më thotë, shko, thotë se të bënë mirë për punën. I thash, po qa do bëjë unë aty, qa do them, qa, pasaj unë jam i martu, i thash, si do e... A kishe emocione, Agri? Po, emocione pa fund. Edhe, gjithë si thash unë tani, diqoj, i thash, do iki, i thash, po... Së mbaj përgjësia. Mos më thuj pas ta, jo, për këshu, dhe ikë, thash, dhe bëjë show, thash, tani me ikë aty, qa të them, dhe jem, edhe, kërë futa, dhe ndodhe ajo që patëm, dhe që une mora me sportivitet, ju bështata Monikës, nuk doja që të regoja aty që në fillim që isha i martuar dhe kisha 2 fëmijë, sepse do stepja Monikën, Monika ishe futë në rol, dhe më thënë, normal aktore, edhe vazhdum, kaluj shumë mirë, po, më e bukra ishe, se, parës du futësja i them a idës që, ore, se, më përshkojnë e i gjë këshu, më së më puthi Monika. Tu se kishe leje në arber më duke. Tu se kisha leje, dhe momenti kër di gjova, Donaldin që thote puthe, bo të ati thash, mora fund. Oke, a pra të kanë dimuar realisht, atë ka shërbër? Normal që më kanë dimuar. Normal që më kanë dimuar, se me thënë drejten, unë kam 7 vjetë që e bëjtë sport, edhe kam 2 vjetë që njifëm, do më dhënë, imaginoj, sa... E qartë. Sa të fshehur kemi qënë, do më dhe ne, është kjoj profesion është normal që është profesion i fshehur, se përte ne rrim maleve edhe në lartësi që nuk se në shofin njërzit. E vërtet. Po, normal që më kanë ndihmuar shumë, edhe sot e kësaj ditë, për shumë, më bëhet qefi kur diqoj njërë që unë marrin telefon dhe duat fluturoj me pilotin e zemë, a ku më bëhet qefi. Shumë e bukur, më vjen shumë mirë për këtë gjë. Me bashorten, me fëmija, ta shkoni shpesh në
për vajzat të tilla në fluturim, ai merr shpesh në fluturim. Në të drejtën vajzat akoma nuk i kam marr, sepse janë njëra 7 vjeç dhe tjetra 4 vjeç, kurse Aidën po. Aidën shpesh herë, domethënë kur kemi kohë, se tani edhe angazhimet familjare nuk është se a do doje që vajzat mbase ta kishin mbase jo si profesion, por si një pasion që mund ta praktikonin her pas here. Me thënë drejtën, unë nuk jam, domethënë që ti kushtoj që ta bëjnë, po çat kanë dëshirë ato, le ta bëjnë. Unë doja ato do e shohin që babai i tyre fluturon, besoj se do jetë edhe për ato do jetë diçka e bukur ta provojnë. Kush e kërkon më së shumti nga antarët e tjerë të familjes një fluturim? Me thënë drejtën vetëm Aida, se Aida, babi dhe mamis. A i ke guxuar ndo njërë realisht të marrësh, a i kanë provuar ndo njërë? Jo, babi dhe mami jo me të ndrejtën, kurse a i dëmë po, gjithmonë. Një ndër përvojat më të veçanta që ke patur me ndo një prej njërzve që kanë dëshëruar të kenë një përvoj të tjelë. Base që është për të ndarë, për shkak të një episodi që mund të ketë ndodhur, për shkak të ditë shka e jo fort komode në base. Po, ka ndodhur verës që kaloi, fluturova me një vajzë nga Vlora, po ajo e kuptoi shumë vonë që ishte kishte fobi nga lartësit. Nuk e dinte fare. Po, nuk e dinte. Edhe kur kemi dalë në ajër, do më thonë, ajo ka fillu duke ullërit, vetëm mbyllë dhe sytë, a kupton, më ullë, më ullë, thash, po ku t'ullë, se ishe 800 metra lartë, thash, ku t'a ullë? Pastaj, gjatë gjithë kohës, jam bu si psikolog, i lash komplet parashutën, se edhe fillova duke i folë, që mos ke problem, se tani jemi shumë sigur, dhe ullemi, ore, aman, vetëm mullë, thote, birë i shkurt, po i thash, ku t'i birë i shkurt, ja, jemi 800 metra lartë. Dhe në momentin që ishte ullja, po pasaj kur ullëm, pasaj filloj duke qesh, dhe tha, ua, se dija që i kisha kaq frike. Okej, ka shumë gjëra mendoj për të ndarë për këto përvoja. Tani, cilën zonë do të rekomandoje në këtë periud ku jemi, për të edhe, për të knajshur sytë me pamjet edhe me natyren shqiptare? Zona me e mirë që unë i ofroj njerëzve fluturimet është Qerreti. Qerreti është përveç sigurisë që të falë, që është ajër deti, edhe këto kanë të bëjnë shumë, është ndryshe të fluturosh mbi tokë dhe ndryshe të fluturosh mbi detë. Qerreti është zona me e bugur, që është edhe aksesueshme më kollaj për gjithë ne që jetojmë Tiranë, po është edhe një vënd shumë i mrekullueshëm dhe shumë i bugur për kalu një fundjavë. A bërë të falenderoj shumë. Knajsi e veçantë që të kisha në studio dukuruar punë sa më të mbarë në vazhdim.